Kutia që ishte përplot me stolitare, tash është zbrazur. Kjo pasi që hajnat vëllën krejt që ka kishte me vlerë në kështë të pinë o lipovec së Gjakovës. Pas stolive ata morën edhe 8.000 euro para të gatshme. Kësiso i than ekipit familjarët, të cilës su prononcuan para kamerës për shkak të, si që thonë ata, gjendje së rënduar emocionale. Mirë po ata dyshojnë që hajnat hynë duke kaluar këta tela mbrapa shtëpis e vjedhjen e kryen derisa familjarët ndodheshin në obër. E këto e morën vesh pas tentimit për të hyrë në shtëpinë mbrëmje. Për këto u njoftuan njësitet policore që erdhën në vendngjarje pas pak minutash. Shefi i hetimeve Bekim Avdia i thot se policia po kryen hetimet përkatëse. Jemi në fazën e parë të hetimeve dhe besoj që mas një punë hetimore edhe njëherë thamë në bashkëpunim me prokurorinë e shtetit të prokurorinë themelore në Gjakov, do të ndërmarim të gjitha masat e mundshme me arrit deri të zbardhja e rastit në fjalë. Avdia i thot se vlera e gjësandëve të vjedhura dyshohet të jetë mbi 20.000 euro. Sipas deklarimeve të familjarëve, thuhet se aty janë ndjedhur para kesh dikon 8.600 euro dhe stoli ari dikon 10.000 deri në 12.000 euro. Sipërket veprimeve të para hetimore, janë ndërmarrë të gjitha masat. Fshati Lipovec Rall herë është përballur me ndodhi të tilla.